Hapja e stacionit të parë veterinar në qarkun e Fierit dhe krijimi një database me të dhëna për bagëtitë do të vinë në ndihmë fermerëve dhe veterinerëve për evidentimin në kohë të sëmundshmërisë të kafshët dhe rrezikun e transmetimit të tyre tek njeriu. Ministri I Bujqësisë Edmond Panariti, pasi pa nga afër klinikën veterinare, theksoi se do jetë pika e kontaktit me fermerin dhe do garantoj blegtori cilësore. Ke një historik të plot të kafshës, që është thelbi I gjurmushmërisë. Po kështu kontrollojnë lëvizjet, po kështu raportohet çfarë do lloj sëmundje apo çfarë do lloj shqetësimi që kafsha mund të ketë në ciklin e saj prodhues. Nëpërmjet një sistemi shumë modern I cili përmbledh informacion të artikuluar të kafshëve. Në këtë mes ne kemi tashmë edhe një statistikë të qartë për numrin e bagëtive që ka qarku I Fierit. Ministri I Bujqësisë inspektoi dhe ndërhyrjen për pastrimin pas 25 vitesh të kanalit vaditës Vjosë-Levan Fier, ku po punohet në lotin e dytë me gjatësi 10 kilometra. Arteria e zemrës së sistemit vaditës të Shqipërisë. Do bëhen dhe veprarti në gjithë gjatësinë e kanalit, të cilët do të jenë sipas standardeve më të përparuara dhe kanali do të jetë në kapacitet të plot. Për të vaditur, për të pritur dhe ujet e larta, se ky është kanal që I prej dhe ujet e larta, po njëkohësisht për të garantuar vaditjen e gjithë zonës. Një investim 80 milion lekë të reja I qeverisë shqiptare, pastrimi kanalit vaditës, pritet të rrisë ndjeshëm prodhimin në rreth 14.000 hektar tokë bujqësore.